Ama ka thënë një mënyrë jo etike, jo të ndershme, jo fort mirë, jo fort pëlqyeshme, por të lehtëshme me bopare. Për lehtëshme apo? E lehtëshme është, domethënë standalon kërkush, mirë po nuk është fort etike, nuk është fort e mirë se e formë. A e din ndonjë? Mendova ne që e lehtëshme është kriptovaluta, po nuk e di. Po, mujna me thonë kriptovalutat, po. Kriptovalutat. Etike mujna me thonë përshkak që humbja ose ajo është mundësia për me humbë shumë e madhe, kështu që për këtë arsye mujna me thonë nuk është fort e pëlqyshme. Miro, bravo, kriptovalutat. Këta faltu. Ha, bravo, bravo. Qysh mi thonë mëllë falgjor. Ha, i thonë që... Shukaj emni në... Ja, më spërme, më spërmen emra. Faltorët, që shithojnë për ndryshë është një fjallë që... A, qafshë, kër të blokohësh, moderator, më blokohë, njëse. Së përje kulet, po? Magji. Së përje... Elokuent, së përjem. Po, dhe së përje elokuent. Dhe portali që përmjerën me fashë të me, ko, jenë të regjistru më nërmë. Lojmë, bravo, bravo, lojmet e rreme. Lojmet... jo, lojmet e rreme, po lojmet... Jo etike. Dhe portali, jo gjithë. Po, do, jo, gjithë, absolutisht, po, diso. Bravo, Dini, shumë po mëlqen si përgjigje, pra lojmet jo etike në për portali. Call center. Bravo, call center. Po, jo të gjitha, disa. Po dhe disa se kota... Po. Legale dhe ilegale. Po, disa jenë, nështëta që i iritojnë të i thirë shumë shpesh ata njerës të cilët janë në përshtetet ndryshme, e nuk është kjo etike me i thirë, plus natën vonë, mirë po nuk e bojnë krejt këto, e bojnë disa, jo krejt. Këshilltari Dënika Ngërmovës. Qysh? Këshilltari Dënika Ngërmovës, 7500 euro. A, qështu ku ma përzini politiken, hec për kam qenë. A është jo etike? Po pse, nështu a i krymë pun njeri për qatë unë, nëse di. A, sunet. Po qatë po thëmë. Jo, një pun, një profesion, një diçka që njerëzit e bojnë, që është jo fërte mirë, jo e pëlqyshme e mirë, po njërëzit fitojnë prej saj. Për shambull që... Valen që kje posta shpejt, mua heq. Pse jo posta shpejt është? Pse të binë më recanët në sekund të binë? Shë janë serios heq. Asë që janë serios, a e tjetër sen. Jo seriositetin, puna e tjetër sen. Po ajo është bol etike dhe bol pun e mirë, se ta ka letu me 3 euro që në senën në Shqipni edhe i këthenë. Mu më qërë për shambull dhe lokalit që si nuk përjepi këto kuponet fiskal. Po. Mosdonja e kuponet fiskal. Bravo, po. Lokale pa kupon fiskal. Më kujtohet para 70 vitër që ka qenë. Kje ministre sa Mustafa që akonove parë aferat për në ndjera ta bonat. E për të shë të shkati. Sa mirë është kërë punë, se cili për doktat kërë të farë kuponet fiskal. Kjo është drejt, sepse ai me ta mbyll lokalin nuk mundet, s'ta mbyll, mirë po dënon, se thot se ke orkën fiskalit, duhet me shku me marë, edhe për rrimja duhet me më pajis të gjithë, sepse kontribuojnë në shtetë, dhe ke fundit ki ku me uan ku nëse nesër ndodh diçka në biznesin tënë. Pa, kupon fiskal, ba di ova e ke. Për ndirë, karo është dhe kupon fiskal me vjetë shtetëve, dhe më thonë është...